Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Atë Eleni po mbaron gjërat e fundit për videon që juve keni shikuar të shtunën, për krejt juve që akoma nuk e keni shikuar, ju lej linkun këtu sipër. Mirë se rikthehet me një tjetër video. Unë jam Stacy. Unë jam Eleni. Bashkë jemi Stacy, Eleni, Zylfo. Edhe tani do nisemi edhe do hikim në Karpi. Është një gjysore larg nga këtu. E mami do takoj shoqen e vet. Se sot ka ditë lindje. Edhe do ju marrim me vete, do shikojmë çfarë do bëjmë avash avash. Beatrice po hyk në makinë me babin. Edhe po asgjë, para se nisim këtë video, bëni një subscribe, një like, një follow në Instagram dhe në TikTok, keni linku poshtë tek info boxi. Edhe let's go. Neve po hikim outfit of today. Atëre, këtë topin këtu, jeansat Levi's me Queen. Ndërsa outfit e Leni është kështu. Këtë bodin këto e zezë me këtë tikën në sipër, pastaj jeansa me Queen edhe çantë. Let's go. Atëherë mbarove videon? Po. Si ka dalë? Shumë mirë. Vërtet shumë funny, më pëlqen shumë. Është edhe një pjesë ku kemi menduar njëjtën gjë edhe ajo është besoj pjesa më e bukur. Hajde hikim tani? Po. Unë do marr një felp, po mbyde. Unë po marr një felp, jo mos e fik. Përshëndetje, si ju kemi njerëz, shpresoj të jeni mirë edhe na falni për këtë pak kohë që si ju kemi dhënë me këto vlogët e tona, po ja sot ju marrim me vete. Sepse nuk kemi dalë njerëz, sepse kemi bërë shtëpi të re, kështu që do mbledhim lekët edhe t'rregullojmë shtëpinë. Kemi filluar me disa punë vogla, do t'ju tregojmë, po avash avash. I çik më von. Edhe sot kemi ardhur në Karpi, po bëjmë një xhiro, edhe do takoj shoqen time pas një viti. Gjithmonë jemi gati 40 minuta larg edhe nuk kemi kohë takohemi se ajo punë edhe unë punë, kështu që takohemi shumë rrap. Tani do marrim lulet. Ja vendin që kaloi pa ditëlindjen. Edhe thash hajt po me që nuk mundja të vija të ditë. Edhe pse zgjon, hajt s'ka gale. Gjithmonë mjafton mendimi, edhe asnjëherë nuk është vonë për një mendim të bukur. Kështu që tani do të shkojmë te dyqani edhe ti marrim një buqet me lule. Let's go. Edhe shpresojmë që ti pëlqejnë, edhe i them që të bëhet 100 vjeçë edhe dua shumë, edhe është një vajzë shumë e ëmbël edhe e mirë. Edhe 100. Hajde ti kim. Tani ju marrim me vete edhe ju tregojmë se çfarë lule do të bëjmë. Nisim edhe me fat se e gjetëm edhe hapur, se kemi. Mama, pse e vërtitë? Nga që ka zhurmë, prandaj. E gjetëm edhe hapur, sepse nga që nuk e dinim, nga që nuk e kërkojmë këtu, edhe nuk e dinim se a ka dyqan apo jo. E kërkuam aty në Google Traduktor. No, no, Kapus Stacy, tu je. E, më kërkuam edhe te, po edhe e kërkova. Pero hajtë në Kapus Stacy, e lejmë që shumë ka sjell Stacy, ha. Fa lejmë shumë. O, sa bukur du tjetë e këtu, du të bom dyqan me lullë. Mërësira. Sì. Ma che legno, guarda. Arrivederci. Buonasera. Qui è Lulette. Ci conisce tutto che c'è Ian. Ja dolem, nuk gjeta më. Vai, i ka vetë edhe perfumi, janë shumë të bukura. Shpesem të përqin. Ja dhe tani jemi në makinë. Edhe sa për punën e shtëpisë që po ju thoja edhe më përpara që kemi filluar disa punime. Ky është punëtori që po na rri shumë rrapa me punën. Edhe e ka marrë avash avash. Ha fol. Edhe kështu që tani do ku të filloj punë punëtorit me forcat, me gjithë forcat që ka, do t'ju tregojmë diçka. Ok, a du gjenë për kesh të të nësot? Po, jo. Sa të bugra që janë këto lullet, nuk e ditë. Shumë. T'japi një energji... Positive vibes. Positivitet. Ma
Dammi vrapò, vrapò. Vrapò il sale. Io tengo gusto. Ma vogliono essere ripresi. E degli Shin. Ciao. Mi amici e si ade Eleni pokazuje para me je sotto os di te hon ne vedo fica mi ne scol a canzoni per la stroba os tura già ste 29 minuta shikoni ne veno in state katem diet che mi autobusin o niamo come ne cravate Tani edhe një po bërë në bishtin O në duzion dhe shku O është i head lock E... Ele, do lyë është pak ti? Jo Jo, ashtë të kësët naturale Do t'i që kemi të rëkuma Ma po, ke kemë në një co E... Do marim autobusin sepse babi do ngjecin, quindi kam me makinën, ne jemi pa makinë, quindi o do kapim autobusin ose do ngelim në shtëpi. Unë shpresoj mos të kapim autobusin se kështu tri në shtëpi. E jo. You look so pretty when you cry. And I'm so nice and goodbye. Sometimes I think about this you play night in the middle of the June. O jam të vej pak korektor. Këto? Këto? Të kështë të pja ime të vëtë shëndet. Shëndet? Falim dhejt. Ka ju? Që një të pritë? Shikoni, dja kemi rëgulluar krejt robat. Shikoni sa bukur. Kemi verit. Këto krejt triket. Këto kemi verit krejt robat që mund veshim për shkoll, gjithmonë për shkoll, edhe këto disa për shkoll, këta sigurisht jo. Këto jo, këto jo për shkoll. Këto kemi disa robat të veçante shumë shumë të bukra. Edhe pjesa më e bukur është kjo. Krejt our hoodie shikoni sa të bukra që janë plot me ngjyra çka çfarë mendimi ke për dollapin tan very very nice atë tani të pastroj dyre po shpejt sepse s'kemi shumë kohë let's start Kërënger mirë, nuk e thonë që do i hedhin pak gjellë edhe nuk do e hesh fare sepse kemi kam edhe 4 minuta quindi s'kam fare kohë
Dove crociate? Dove è? Ok. Tiki, tec, mamma, aspetta. Non puedo che non sia donde voi. Non è real. Era Chico? Io Dola. Ma e ti c'è come scesso? Se sei tu un cesso, is usio vagati. C'è visto che rimeri in chiesa. Ho c'era shumë shumë e gabuar të shkosh të flej gjumë me make-upin, po më kisha shumë gjumë. Merë një shembul nga Eleni, jo nga mua, sepse Eleni bëjmë gjithmonë, që e fshin gjithmonë me make-upin, ndërsonë disa herë po, disa herë jo. Tani e të rrugë dhe kravatin, se Eleni në kamenë në tek bukuria. Ma. E të kaj. Fizică, pastai diritto, edhe... edhe? Apo ai? Matematică. Pastai? Una cam anglista, italista, spagnista, diritto, ed economia, ed cos'è bot? Besoj. Ja, doli një video ose me minuta. 7-3 minuta do hedhim këtë, sepse është nga Kiko. Është gjallë për fytyrën, edhe më pëlqen shumë sepse po. Edhe unë do hedh vetëm pa korrektor sepse siç e thash, rimerin e kam. Nuk ka gjë e bukur, por unë tani jam vonë. Do dalë. Do dalin, sepse nuk është shpejtë. Jemi shumë e vonesë. Prandaj neve do të kishim flet. Do të kishim flet tek nona. Po mami nuk na kupton edhe. Na tha, ngrini shpejt, merrni autobusin, keni dy kohë. Outfit of today, tuta, Chiara Ferragni. Let's go! Atere, sa është të vërë, Eleni? Sa është të vërë? Eleni, po vërë? është të vërë? 7-8 7-8 Tani do thek flokat, atere kemi rëgulluar krejt frigoriferin e kemi larë shifoni. Tada! E dhe Eleni ka la enter. Tani, Ele dhe ndosë qumësi nga krejt lutat, qumësi aty. E do vinë të zalme dhe Gjogji Ylvi për darkë. Mami të bënë lentikje, tani unë do shkoj të thek flokat, okej? Atere, tani, neve, do të shkojmë të plegim të nona. Kemi rrugullar krejgjonat, si që thashe dhe përpara për dark, do vinë të zame dhe Gjogji Ylvi. Ndërse neve do shkojmë të nona, atere, outfit për shkollën nesër. Felp e zezë, së është e mamit, edhe ja kam vjedhë, mami me falë të dua. Pantulonat të gzara, pantulonat tuta. Ndërse Leni? Orë një felpë, pasta një trikët vartë shumë easy. Edhe gjinsët.
edhe jemi gati. We are ready for tonight. Mirëmëngjesi. Atëherë, kjo është dita mbrapa, neve kemi flej gjumë tek nana, kemi shkuar në shkollë. U kemi zgjuar edhe sot pak vonë, por nuk kemi shkuar vonë, faleminderit. Tani po kthehemi në shtëpi. Do shkojmë në shtëpi, do përshëndesim 10 persona nga ata që kanë komentuar videon e fundit që ka dalë të shtunë. Edhe pastaj, edhe kjo video do mbydhet sepse unë do editoj, juve këtë video do e shikoni sot. Edhe pastaj do bëjmë detyrat. Do bëjmë shumë gjëra, me vërtet. Edhe asgjë, tani duam edhe të pyesim mamin, po mund të marrim mek. Po, e duam nga shumë nga dita shtunë besoj. Babë me vërtet nga shumë kohë. Edhe shpresojmë të thotë po, edhe pse babi është në punë. Mami po punon, Beatrice do jetë tek shkolla. Besoj që do thotë po. Se jemi vetëm, ndoshtë i vjeshin asë pëse të gatuj. Gjire keshë është, po ajo ka gatu. Pse, po ka gatu atëre nuk mund t'i pysim asë gjo. Po, nuk e ka gatu, që nuk ka gatu asë gjo, do me thonë që neve mund t'ja pysim edhe je do thot, bëni pasta, bëni diçka, ne do i themi, daj mami të lutëm, sa shumë koshë nuk e hajm. Edhe të qikoj. Shëndet, fjale vërtet. Fjale vërtet, do në marri McDonald, do e shikojmë. Atere, arritëm në shtëpi, McDonald. Kemi hunger mek? Jo. Ma e ti, tani, do përshëndesim 10 nga ju, do i zjodhim, do i zjodhim bashkë. Atere, shikojmë tani të këtë video fundit. Let's start. Atere, Shëndet, falim derit. Atër, përshëndetje, Herla Oja ka 25-19. Përshëndetje. Edhe një e bërë. Pastaj, përshëndetje, Qela Sandra 12-24. Na, të puti. Shpresojmë ta kemi pronuncu mirë. Elvisa Vunici 51-24. Përshëndetje, sa jemi? 3. Ok, ma i ti? Po. Pastaj, Kleviza Golemi 87-14. Përshëndetje dhe për ty. Pastaj kemi përshëndetje Elion 189. Përshëndetje. Faleminderit që ke komentuar videon. Sa jemi? 4. Përshëndetje Eleana Kajo 58-20. Përshëndetje. Pastaj kemi Alex Boja 50-23. Përshëndetje. Pastaj kemi Megli Dervishi. Përshëndetje. Përshëndetje. Florent Gjema 18-82. Përshëndetje. Përshëndetje. Pastaj kemi Olsa Regjepi. Këtë përshëndetje. 274, përshëndetje dhe për ty. Pastaj kemi Livja 95-24, përshëndetje. Pastaj kemi Tirana Abania, 630, përshëndetje. Selvia Agaliu. Se jemi 8? Nuk e di, thash ty. Vabe, s'ka gjo? 8. Përshëndetje. Përshëndetje. Pastaj kemi Laura Dragoti 39, përshëndetje. Klavio. Po. Pastaj kemi Mikaela Cevani 94-27. Përshëndetje. Po. E fundit, vaj, s'ka gjallë bëjmë fundit. Gen Tabala 66-26. Faleminderit për këtë gjithë. No, gjithë juve që keni komentuar videon. Po. Edhe të shtunën do bëjmë përsëri, kujni komentoni këtë videon edhe të shtunën do përshëndesim 10 persona tjera. Neve ju puthim, bëjnë një like, një subscribe, follow në Instagram edhe në TikTok, keni linku poshtë të kipë boxi, edhe faleminderit që keni shikuar këtë videon deri në fund, edhe love you. Bye bye, të shifemi të shtunën. Bye.